Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët përsëri në kanalin tim. Sot kam përgatitur një kek tradicional anglez që ka një shije të papërshkruar. Është një recetë shumë e lehtë, e shpejtë dhe shkrihet në gojë. Ja vlen ta provoni edhe ju. Në një enë të thellë hedhëm 220 gram gjalp që është pa kryp, kandej në temperaturë të dhomës rrëzbutur dhe hedhëm 220 gram sheqer. I përzi mirë dhe pastaj i bëna me mikser. Tani hedhëm 4 vezë dhe i përzi së bashku. Këtu kemi në limon dhe kështu e bëjmë me rente, përdorim likurën, e hedhim në vezë. E bëjmë me mikserve të pak. Hedhim 250 gram mill, nuk e hedhim për një herë, por gradualisht dhe e përzi mirë. Tepsin e lyj me vaj. Pastaj hedhëm letrën për pjekje. Masën e përgatitur e hedhëm në tepsi dhe e pjekëm në furën e parangrohur për 40 minuta në 180 gradë. Furën e kemi lëshuar më herët që të nxehet, do më thonë gjithmonë duke përgatitur, e lëshojmë furën të nxehet. Si që shihni edhe në video, e futim një shkop mranda në kek që të shohim se është pjekur. Nëse shkopi del i tharë, do të thotë se keku është i gatshëm, është i pjekur mjaftueshëm. Këtu shtrydhim një limon e gjysë dhe lëngën ta përdorim avon. Këtu kemi 3 lukë të gjellës lëng limoni dhe lëngë tjetër do t'a përdori më vonë. Këtu kemi sheqer pluhur, do t'a hedhëm nga pak dhe t'a shohim dresa dhe bëhet një masë ashtu jo e trashëm apo e holë një mesatare. Për afërsisht, hedhëm 100 gram sheqer pluhur. Kekun e lam të ftofët për 10 minuta dhe pastaj, si që shihni në video, i bëjmë disa vrima që ta hedhim limonin. Tani hedhim lëng limoni 3 lukë të gjellës. Tani masën që kemi përgatitur me limon dhe sheqer pluhur e hedhëm përmi e dekorojmë dhe ka një shi shumë të mirë. Keku ka dalë aq i shijshëm, aq i butë që bëhet vërtet shkrihet në gojë.